Autoriteti ka prodhuar gjeneralitete të rreme për qëllime të pastra politike. Kemi tre deklarata ose tre konfirmime të qytetarit fëtë për cilin bëhet fjalë. Një është për para se të merte dosjen pas kërkesës ti dhe pas vonesave që po i paraqiteshin sepse i kishte dalë emri në publik në kundërshtim me ligjin dhe ishte cënuar privatësia e tij, dhe në gazetarit Abion Asani, në datën 27 korrik, është publike. Së dyti, është deklarata e tij e datës 9 mars 1990, e cila për fat të mirë nuk ishte zhdukur nga dosja e tij, e cila është me shkrimin e tij të dorës, e cila është marrë pasi është ndaluar nga sigurimi i shtetit, ku është akuzuar për tentativën e ratisjes, të cilën se ka pranuar, dhe më pas i kanë treguar denoncimin e shokut tim, cilin kishin diskutuar për t'u ratisur IM. Ka thënë që asë kjo nuk është e vërtet, dhe më pas i kanë zjerë përgjimet me teknikë operative që shoku i tij i kishte bërë, përfshirë dhe episodin e Sarandës, dhe pas tyre ishte i detyruar të pranonte dhe ka nënshkruar një deklaratë 4 faqe ku ka pranuar këtë tentativë dhe ku ka bërë të qartë se për këtë çështje ai ka folur vetëm me 2 persona, me IM-n këtu dhe me AZ-n këtu, shokët e konviktit. Ky është materiali që pretendohet gjoja nga sigurimi i shtetit, që është tërsisht i falsifikuar. Afroni, mund të afrojmë më shumë për t'i krahasuar? Dhe gjithë teknologjia e tyre ka qenë kudo, kanë bërë falsifikime, sepse këto janë gjërat më të thjeshta për t'u falsifikuar. Mbas emrit të IM-s kanë shtuar dhe studenti Ilir Metaj. Ky është edhe rasti më jashtëzakonshëm i një falsifikimi tërsisht flagrant edhe kriminal. Ndërkohë që autoriteti di shumë mirë që IM-ja ka patur një dosje të plot të, si bashkëpunëtor, edhe ato iniciale nuk kanë asnjë lidhje me Ilir Recep Meta, i cili antarët e këti autoriteti kanë konsumuar të paktën 6 vepra penale.